Është një knajsi e jashtëzakonshme sot që kemi një ekip nga Tokyo, nga Japonia, antar të parlamentit japonez dhe qeverisë japoneze, kështu duhet falenderoj shumë gjithë skuadrën nga Japonia që është këtu. Unë vetë sapo jam kthyer dhe dua që atë marrëdhënie speciale që ne kemi mes shteteve tona Japonisë dhe Shqipërisë, vizita e kryeministrit, atë marrëdhënie speciale që ne kemi mes qyteteve tona Tiranës dhe Tokios, ta kemi një marrëdhënie speciale edhe mes njerëzve tanë, mes njerëzve që bëjnë biznes, mes njerëzve të akademisë, mes bashkive tona të niveleve ndryshme, jo vetëm krye qytetet, kështu që sot janë vërtet entuziastë dhe sigurisht që kemi një aktivitet special ku ne do nderojmë qelsin e Tiranës, atë që ka qenë motori i zotin Kyçi Minori, që ka qenë motori i një vllazërie të jashtëzakonshme mes dy vendeve që në dukje janë shumë larg, por që kanë shumë gjëra të përbashkëta. Kur mendoj që librat e Katares janë përkthyer në japonisht edhe kur mendoj që shumë studius kanë studiuar kanonin e Lehtë Gjinit, se kanë lexuar fillimisht periudhën e thyrë, ti kupton se si ne bashkohemi. Fakti që sot kemi disa kompani japoneze në Tiranë, na jep një potencial për të rritur akoma më shumë. Kështu që shpresoj shumë që dhe vlerësimi në qelsin e Tiranës, po dhe gjithë kjo agenda e ngjeshur e këtij delegacioni që fillon bashkinë e Tiranës dhe takon gjithë autoritetet e shtetit tonë, të jetë vërtet një burë themeli për ndërtuar më shumë dhe më fort këtë marrëdhënie. Kështu që arigato gozaimasu. I believe that the relationship between Albania and Japan is very, very important, and I was so impressed by the great welcome coming to Tirana, and I thought the country-to-country relationship is important, but and the tourism is important, but the people-to-people exchange is also very important, so that the people can see the good points, and then they can understand each other, and then they can confirm the importance of the exchange. So I believe that our relationship is going to improve. Arigato. Dua që të përshëndes me një mirëseardhje të veçantë delegacionit që vjen nga Japonia, kryetarin e delegacionit, antarët e Komisionit Marrëdhënieve të Jashtme. Dua të falenderoj shumë diplomatët që janë këtu, ish ambasadorin ton, Tenechi Gji, ambasadorin ton të ri që niset për një Japonisë së shpejti, zotin Ermal Avniun, që ka qenë një ambasador i përhershëm i Japonisë. Ne të shtetit ndrohemi, po ti biznesit që ndron gjithmonë aty për të forcuar këtë urë. Ish ambasadorin e Japonisë, Mike Takada, që është këtu me ne dhe që gjithashtu do të ndihmoj skuadrën tonë Bashkisë Tiranës për të forcuar më shumë lidhjet me Japoninë, edhe ambasadorin ton të mrekullueshëm, ambasadorin e Japonisë, fakt po e them tonën se ndonjëherë nuk dallohet ku ndahet puna e përbashkët edhe në favor të dyja vendeve, kështu që ndaj quajmë edhe ambasadorin ton këtu në Tiranë. Dua të falenderoj kolegët e Këshillit Bashkiak, edhe ekipin ton simpatik të Xhudos që na është bashkuar këtu, edhe që na tregon që jo vetëm bizneset dhe politika, por edhe sporti na bashkon me Japoninë edhe me komunitetin e jashtëzakonshëm në Japoni. Mirë se keni ardhur në këtë ceremoni, gjithmonë kënaqësi takohem me ju, po sidomos me mikun tim të mirë, Minori Kyuçi, që kemi nderin ta respektojmë sot me qelsin e qytetit Tiranës. Pas takimit fundit që bëm në Tokyo, ky sot mi është dhe më i bukur për mua, pasi është një fjalë e mbajtur, edhe një përkushtim i konfirmuar me këtë skuadër të rëndësishme që ne na vjen nga Japonia. Shqipëria dhe Japonia, pavarësisht se janë dy shtete në distancë shumë larg nga njëri tjetri, kanë një traditë identike, mikpritjen e jashtëzakonshme. Për ne shqiptarët, miku është i shenjtë, kurse mikpritja, një veçori e përhershme dhe e rëndësishme e traditës sonë në çdo kohë. Të huaj që kanë vizituar viset shqiptare ndër shekuj e kanë çmuar popullin ton pikërisht për mikpritjen e tij, ashtu si dhe Japonia antike. Pavarësisht nëse jeton në fshat apo në qytet, shqiptarët janë jashtëzakonisht mikpritës. Ne u munduam të bënim tonën sot me bandën dhe tapetin e kuq. Kjo është një traditë e lashtë, ajsa dhe vet populli ynë. Por nga ana tjetër, tradita kryesore e Japonisë antike ishte koncepti i mikut perëndi. Kur një i panjohur vizitonte një shtëpi, ai duhet pranohej si një lloj perëndie, si një lloj lajmtar i Zotit. Ti mëllon shumë familjare edhe përveshëton kjo traditë japoneze. Këtë ngjashmëri në fakt e ka nënvizuar pikërisht profesori japonez Kazuhiko Yamamoto, i cili është një studiues i kulturës shqiptare dhe veçanërisht i kanunit të Lek Dukagjinit.
Ai është dhe autori i librit Struktura etike e kanunit dhe nën kuptimi i tij kulturor. Dhe kur mendoj që burimi i frymëzimit të profesor Yamamotos për të studiuar kanunin e Lek Dugagjinit ka qenë pikërisht romani Prilli i Thyer i Ismail Kaderes, më bën mendoj që gjërat nuk ndodhin rastësisht. Dhe teksa kemi përcjell Ismailin e Madh, që ditën e parë e kujtoj me një lidhje që askush ndoshta se kishte venduar të fort me Prillit Thyer, Japoni, studimit filozofik të Lek Dugagjinit, prej këtyre lidhjeve që kultura, arti dhe letërsia prodhojnë. Për këtë arsye, ky takim i sotëm është dhe më i bukur për mua dhe për gjithë qytetarët e Tiranës. Sot jemi ne që ju nderojmë juve dhe sot është rada jonë për të ndier të privilegjuar që t'ju kemi si perëndi në shtëpinë tonë. Nuk ka kënaqësi më të madhe sa të mirëpresim në shtëpi dhe nderojmë miqtë e mirë që na vijnë sot nga Japonia. Në takimin e fundit në Tokyo, ne prezantuam dhe biseduam për shumë projekte që pritet të zhvillojmë në Tiranë, edhe më shumë në fushën ekonomike, në fushën e bashkëpunimit të biznesit. Ne folëm gjatë për zonën e lirë ekonomike, një zonë e lirë ekonomike ku do të ishim të lumtur, të kishim shumë kompani nga Japonia që të investonin dhe të instaloheshin aty, dhe sidomos për fushën e teknologjisë. Aty ku ne po investojmë shumicën e financave tona, sidomos në kurset për fëmijët që mësojnë kodim, robotik, mekatronik, edhe shumë temat ngjashme me cilat edhe ekonomia japoneze është bërë sot titullare në botë. Komuniteti shqiptar japonez në Japoni mund të jetë modest në numra, po është kyç në forcimin e lidhjeve dhe të bashkëpunimit tonë. Thoshte Nën Tereza jonë e dashur, unë mund të bëj diçka që ti nuk e bën dot. Dhe ti mund të bësh gjërat që unë nuk mund t'i bëj dot. Po të dy bashkë ne mund të bëjmë gjëra të mëdha. Dhe unë besoj që nuk ka shprehje më të bukur se sa ta përkthejmë suksesin tonë në ca gjëra që bëjmë ne, që ndoshta ju nuk i bëni dot, ca gjëra që ju i bëni që ne nuk i bëjmë dot, po të dy bashkë mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Tirana ka qenë dhe do të mbetet gjithmonë një derë e hapur për miqtë e mirë, duke treguar bujarinë dhe mikpritjen që e karakterizon. Sot jam shumë i lumtur që dhe numrat e turistëve që vijnë nga Japonia kanë qenë gjithmonë në rritje dhe do doja që pas takimit sotëm ne të vazhdojmë të promovojmë turizmin japonez në Tiranë, ata qytetarë që vijnë nga të gjithë vistët e Japonisë dhe ju premtojmë që do të kenë të njëjtin mikpritje, të njëjtin trajtim që po ju bëjmë ju sot. Por në frymë të këtij respekti dhe të kësaj mirënjohje, ne sot kemi kënaqësinë të japim çelësin e qytetit tonë, çelësin e shtëpisë tonë, çelësin që e kemi për miq special, Zotit Minoru Kyuchi. Një figurë e shquar që vetë përfaqëson komunitetin e miqësisë shqiptaro-japoneze, një motor i jashtëzakonshëm energjie për të promovuar këtë inovacion dhe bashkëpunim të ndërsjellë dhe që ka mbajtur gjallë pavarësisht se si mund të ketë ndryshuar strukturat ose anëtarët e komitetit, ka qenë gjithmonë aty prezant si një shtyllë e fortë e këtij komuniteti të miqësisë mes Shqipërisë dhe Japonisë. Ky çelës simbolik i kryeqytetit është një shenjë vllazërie, vlerësimi për gjithçka që Zoti Kyuchi ka bërë dhe vazhdon të bëjë për forcimin e marrëdhënies mes dy vendeve tona dhe mes dy qyteteve tona. Për kushtimin e tij për shkëmbimin e përvojave dhe realizimin e formave të ndryshme të bashkëpunimit në shumë nivele, është një kontribut i çmuar, meriton të nderohet me gjithë respektin, dashurinë dhe falënderimin tonë. Ky është vërtet një gest simbolik, po kështu ne theksojmë edhe një herë rëndësinë e miqësisë dhe të bashkëpunimit mes popujve tanë. Duke angazhuar për një të ardhme të ndritur, të mbushur me mundësi të reja, me potenciale të reja, me bashkëpunime të reja. Kjo është edhe një mënyrë për të kuptuar se Tirana do të jetë një derë e hapur, jo vetëm për ju i dashur Minoru Kyuchi, por edhe për gjithë komunitetin japonez, të biznesit, politikës, të artit, kulturës, edhe të sportit. Është një shtëpi e hapur dhe një zemër e hapur që ne nuk i harrojmë miqtë. Zoti Minoru Kyuchi, nga sot mund ta quani Tiranën si shtëpinë tuaj. Faleminderit shumë, arigato gozaimasu. Dua që në emër të qytetit Tiranës të japim çelësin e qytetit, një miku special, një mik japonez, thuajse i konvertuar shqiptar më aqërsa ka qenë këtu, po një energji e jashtëzakonshme për të na afruar më shumë, për të bashkëpunuar më shumë e për të punuar më shumë. Shumë faleminderit dhe shumë sukses. So, I would like to express my gratitude to you. Të shpreh falënderimet miku im që më dhatë
qesin e Tiranës, si qytetar dhe si qytetar Tiranës, në kapacitetin tim si antar i komitetit të punëve të jashtme dhe sekretari përgjithshëm i shoqatës parlamentare të Japonisë së Shqipërisë. Jam vërtet e lumtur të flas sot këtu në Tiranë, i shoqëruar nga kolegët e mi, dhe jam vërtet shumë i lumtur që kemi mundësi të takohemi përsëri pas një kohe të shkurtër. Jam vërtet besim plotë që koha jonë në Tiranë do të jap kontribut për të përmirësuar marrëdhëniet tona dypalëshme ndërmjet dy vendeve dhe t'i çojë ato në një nivel më të lartë dhe më të mirë. Kjo është vizita ime e katërt në Tiranë dhe kam vënë re transformimet e qytetit çdo vizitit në drejtimin tuaj dhe të ministrit aktual Rama Dira. Tirana është zhvilluar në një metropol dinamik që nuk i shërben vetëm si kryeqytet kapital ekonomik dhe kulturore Shqipërisë, por dhe për të gjithë Shqipërinë. 10 vjeçarët e fundit kanë sjellë ndryshime të mëdha, sidomos përmes projekteve të mëdha urbane si riprojektimi i shehit Skënderbej dhe zhvillimi i godinave të gjelbra që kanë krijuar peizazhin e qëndrueshëm të qytetit. Ato nisma nuk kanë përmirësuar vetëm pikpamjen estetike të qytetit, por gjithashtu kanë përforcuar cilësinë e jetesës, duke e përcaktuar si një pikë tërheqëse për investim dhe turizëm. Një projekt tjetër mbreslënës se kam lexuar është zgjerimi i infrastrukturës së Tiranës, organizimi i transportit publik, përfshir gjithashtu edhe futjen e autobusëve elektrike që tregon realisht angazhimin tuaj për lëvizjen dhe për zgjidhjet e lëvizjes që janë miqësore me mjedisin, përmirësimi i rrugëve dhe urave, krijimi i zonave të reja të banimit dhe restaurimi i godinave historike japin këtë robot gjithashtu për rinovimin dhe përmirësimin dhe zbukurimin e Tiranës. Faleminderit. Me rëndësi është gjithashtu roli juaj në promovimin e artit dhe kulturës, siç kam dëgjuar, mbështetja juaj e festivaleve, projekteve të artit dhe eventeve kulturore ka bërë Tiranën një pikë të rëndësishme në Evropë. Dita nata e bardh, festivalet e filmave e kanë pasuruar jetën kulturore të Tiranës. Zhvillimi ekonomik i Tiranës ka bërë ecuri të madhe në 10 vjeçarët e fundit si pikë për që shërbime dhe për tregti. Tirana është bërë nye ekonomike në Shqipëri dhe në të gjithë rajonin dhe investimet e huaja direkte të vazhdojnë sidomos në sektor turizmit, të tregtisë dhe ndërtimit ka sjell përmirësimin e dhe rritjen e zhvillimit të qytetit. Shumë shoqëri ndërkombëtare kanë krijuar degët këtu në Tiranë duke hapur vende të reja puna, duke diversifikuar ekonominë. Tregu i të paluajshme dhe numri i zonave të biznesit dhe qendrave tregtare e pasqyrojnë këtë zhvillim. Jam të vërtetë i lumtur që kolegët e mi, si edhe unë, mund të përjetojnë mikpritjen e Shqipërisë. Kjo mikpritje është dhe bashkëpunim me ju, zoti Velia, më ka dhënë vetë besim në të ardhmen e marrëdhënieve tona dypalëshe. Jam i sigurt që do të ketë shumë mundësi partneriteti të cilat do të eksplorojmë së bashku. Faleminderit edhe një herë për kohën dhe për angazhimin tuaj.